Kjo këngu kushtohet të gjithë fëmijëve, po gre edhe burrave dhe dëshmorëve që sakrifikuan jetën për lirinë e Kosovës. Me respekt për çdo familje që mbajti dhimbje në zemër dhe nuk e humbi kur shpresën. Në tokën të nderan shumë lot, por shpresa nuk u shua kur. Çdo guruan një histori, çdo mal kujton një të ri. Në djepet ku dikur këndohet, beti vetëm heshtja e dhimbjes, por zemra shqiptare nuk u përku. U ngrit me fortë se kur nata duke i pagi, u bashkuan zemrat në një betim. Nga Shqipëria erdhi dora e ngrohtë, si motra që nuk të lë vetëm. Ti e loti që u bën i ri. Zemra e shqiptarish, një flamur valon bine, një gjak rjedhë në çdo damar. nga Tirana në Prishtinë, jemi një zemër, një komb shqiptar. U shuan dra fëmijësh të pafajshëm, u fikën buzëqeshje në nash me lot. Shtëpi të djegura, rrugë të zbrasta, por shpresa nuk u dërgjuan. Ata menduan se do ta thyen në zemrën tonë, por na bën edhe më të fort, sepse shqiptari ngrihet përsëri, sa herë që pret liria. Shqipëria hapi zemrën, kur Kosova kishte nevojë. Në ditët më të vështira, qëndruam pranë njëri tjetrit. Kjo lidhje nuk matet me kufi, por me gjak, me gjuhë, me shpirt. Sa të ketë shqiptar, kjo dashuri nuk do të shuhet. Ti e loti që u bën i ri. Ti e zemra e shqiptarisë, për çdo fëmijë, për çdo nën, për çdo baba, për çdo dëshmor që dha jetën për ne. Do ta majmë lart këtë flamur, deri në frymën e fundit. Se
shkatërrohet me sakrificë. Nëse dëgjon erën mbi malet e Kosovës, janë zërat e atyre që u mbikëthjën. Ata jetojnë në çdo flamë që vallon, në çdo fëmijë që flet shqip, në çdo zemër që e do këtë tokë. Ne nuk harrojmë, ne nuk dorëzohemi, ne jetojmë të lirë, valë sakrificës së tyre. Lavdi të gjithë fëmijëve të papajshëm, lavdi të gjitha graveve në nave që përballohen në blimje, lavdi të gjithë burrave dhe dëshmorëve që ranë për liri. Roft, Kosova e lirë, roft Shqipëria. Një gjak, një gjuhë, një flamër, një këmbë. Jetë të ba me li